Në Pakistan ka nisur zia për viktimat e avionit rrëzuar ditën e premte në një zonë të banuar në afërsi të aeroportit ndërkombëtar të Islamabadit. Omazhe janë mbajtur aty ku 121 pasagjerët e 6 anëtarët e ekuipazhit humbën jetën, pasi avioni i linjës Bohja Airjet u përplas në tokë. Skuadrat e shpëtimit rifilluan kërkimet e tyre në rënojat e avionit në fshatin Hussein Abad të shtunën në mëngjes dhe autoritetet konfirmojnë se nuk ka asnjë të mbijetuar. Autoritetet vendase kanë bërë të ditur se kutia e zezë e avionit është rekuperuar dhe do të dorëzohet autoriteteve për hetime. Avioni ishte duke ju afruar aeroportit në kryeqytetin kur papritur u rrëzua duke u përplasur në tokë. Fillimisht u raportua se kjo kishte ndodhur si pasojë një rufeje të shkaktuar nga moti i keq. Autoritetet vendase deklaruan se trupat e viktimave po rekuperohen, por për momentin identifikimi është i pamundur për shkak të djegjeve. Ministri i Brendshëm Rehman Malik ka deklaruar se drejtuesit e kompanisë ajrore i është ndaluar të largohen nga vendi për sa kohë hetimet janë në zhvillim e sipër. Linjat e brendshme ajrore në Pakistan në disa raporte ndërkombëtare, sidomos të agjencive të sigurisë ajrore, përshkruhen si teje të rrezikshme për shkak të teknologjisë së vjetër që përdoret nga kompanitë operuese.